Bëj pak si pjeshkë njëherë, bëj shaka. Kam 10 ditë në plazh dhe lëkura ime ndodhet në këtë gjendjen këtu. Që nuk kam as akne, nuk kam as puçra, as irritim, as një gjë. Që po flitet për një, kur, një lëkurë të thatë dhe sensitive. Dhe kjo lëkura ime është në këtë gjendjen falë këtij produkti këtu, që është krem me faktor kundra diellit me 50 plus faktor, që ma ka bërë lëkurën, domethënë xixë. Aplikojmë pak produktin. Tekstura e produktit është e hollë, që lëkura e përthith menjëherë, e përthith dhe realisht ma ka bërë lëkurën super të butë dhe e mban super të hidratuar. Uh, shikoni njerëz, uh, unë e kam lëkurën shumë sensitive dhe në momentin që unë për shembull vë produktin në lëkurë, në momentin që produkti nuk është cilësor, lëkura ime irritohet direkt. Fakti që nuk m'u irritua, tregon që produkti, kremi, domethënë është ekstremisht shumë cilësor. Ky kremi këtu është shumë cilësor. Këtë kremin këtu unë e përdor, si në përditshmëri, ashtu edhe në plazh. Si ra shi, si ra diell, si qe borë, si qe temperatura 50 gradë, unë aplikoj gjithmonë. Shkurt muhabeti, unë pa këtë kremin këtu nuk dal nga shtëpia. Ky krem jo vetëm që të mbron nga rrezet e forta të diellit, por gjithashtu parandalon plakjen. Shkurt muhabeti parandalon rrudhat. Unë e kam marrë te Nora Doda, që ajo tregton produkte farmasi, që janë shumë cilësore, është një kompani turke që e njohur uh, ndërkombëtarisht, që tregton shumë produkte cilësore. Jo detyrimisht uh, çmimet e shtrenjta tregojnë cilësinë e produktit në mënyrë absolute, ka produkte që janë shumë cilësore dhe me çmime të lira dhe konkretisht është ky produkti këtu. Rezultati flet vetë, nuk është e nevojshme të flasim shumë, mos shikoni gjendjen e flokëve se s'kemi si t'i shtrim flokët në 50 gradë temperaturë dhe kapset, mos shikoni edhe lodhjen sepse jam pak e lodhur, ama duhet dini një gjë që videon e keni pa filtra dhe gjithashtu lëkura ime nuk ka asnjë ndërhyrje estetike. Domethënë, lëkura ime trajtohet vetëm me produkte kozmetike, bio dhe gjithashtu trajtim maksimal. Po ju lë tag faqen e Nora Dodës, merrni këtë krem se realisht nuk ka për t'ju zhgënjy. Keni për të dalë shumë të kënaqur. Ja, po e shikoni ndërkohë rezultatin që nuk kam asnjë irritim dhe mbi gjithashtu nuk është se krijon atë yndyrën siç e krijojnë kremrat me 50 plus, por është shumë shumë cilësor, është shumë të jep pak të butësinë, nuk e keni idenë se sa se sa rehat e ndjej, domethënë lëkurën, e ndjej super super rehat. Dhe outfiti është ky që kam dhe do dal të bëj një xhiro shumë të bukur. Ju puq!